Kryetari i bashkisë Durrësit, njëkohësisht edhe kandidati i Partisë Socialiste për këtë njësi vendore, Vangjush Dako, ka takuar fermerët të Romanatit dhe Bozanxhijes, ku ka premtuar mbështetje për zgjidhjen e problemeve të tyre. Teksa ka diskutuar me ta problemin e vaditjes së tokave bujqësore, Dako ka premtuar vendin e funksion të plot të gjithë rrjetit të rezervuarve dhe mirëmbajtjen e sistemit të kanaleve vaditës. Për sa i përket rezervuarve, janë funksioni drejt për drejt i bashkive, edhe ju premtoj që rezervuari i Maskuris do të vëhet në punë, fal një investimi të bashkisë të re të Durrësit. Në anë tjetër, kemi konstatuar që shumë rezervuare kanë ngelur dhe nuk funksionojnë vetëm për arsye neglizhente. Do të krijojmë edhe inspektoriatin e arave, sepse ka shumë raste në të cilët fermerë të ndryshëm kanë mbyllur kanalet. Ne do të ndërtojmë këtë inspektoriat që do të merret vetëm me arat për të dhënë mundësi ujitjes pa pengesa të gjithë fermerëve, por ajo që theksojmë më shumë do të bëjmë për infrastrukturën e lidhjes rrugëve kryesore me tokat bujqësore. Kryebashkiaku Dako ka vizituar disa nga fermat bujqësore në këtë zonë dhe ka bashkëbiseduar me fermerët për problemet e tyre kryesore, duke u premtuar atyre mbështetje për të nxitur shtimin e prodhimit bujqësor dhe zhvillimin e ekonomisë lokale. Ne do t'i mbështesim këta fermerë dhe do t'i orientojmë që këta të vazhdojnë këtë lloj modeli, pra fermeri i vogël të orientohet drejt serave, drejt prodhimeve të perimeve dhe të traditës. Kjo është mbështetja që ne do të japim çdo fermeri, jo vetëm duke orientuar drejt, por duke mbështetur edhe me financime për gjithë ata fermerë të cilët do të fillojnë të ndërtojnë sera për herë të parë. Ne jemi në mbështetje të bujqësisë, sepse shikojmë tokën si e vetmja mundësi për të rritur ekonominë lokale, por edhe ekonominë individuale të çdo familje.